Problemi është që përveç mençurisë, U fut driti më në. Që i ka bo flokët edhe modelin e ka prish. O, s'jena, po çaj i bëni këtij live-it, më çaj i bëni? O, Trino. Ka futesh shtile, edhe o, të rish, mos bësh O asgjë. ti vetëm futu dhe rriku Po qef mirë, te se pse nuk. është opsioni aty atëherë go live? Po mos bë go live. Po mos e bëj pra go live-in ti. Tani po Edhe thosha bo për golin. Bajamen. Po thosha për Dëgjoj. Bajamen. U çua një ditë bukur, bëri sikur kishte parë Përputhen, se e tha dhe Meridianin, edhe filloi të fliste këtyre, kishte marrë gjithë informacionet, po ka pa Përputhen ai, tut ma bëni mua. Pastaj doli nga dhoma rrëfimit par mbrëm, kur ishte ajo party festa që ai ishte me alkool, ju vu asaj Brikenës për historinë me Mateon, ku e dinte ai që ka hyrë që në fillim që historia e Mateos me Brikenën ka interes për jashta. Ku e dinte si u çu këtu nga hiçi? E kupton? E kupton? E, po dhe e di kush është më e bukura. Dyshja e Përputhen që si O më ti në këtë-ja, gjiku. liqe këtë aty Pa. se vlla me pisët edhe vër late night-in. Hajde. Po beje pra Dëgjoj. le tati, se unë do e kujtoj gjithmonë drinin. E, po e di kush është më e bukura. Ha. Po si ka mundësi këto të dytë Përputhen, të dytë njëjtit vrim fylli i bin. O Drin, o shkruaj e Drin. E shkruajta mora. Po ku e ke më vlla? Ja doli po, ha. O Dasara, më thuj që lutem si ka mundësi që këto të dy janë unison të dy me njëri tjetrin? Kush është unison mëre? Ky Përputhen nga Elbasani me këtë nga Me Mateo Mateo. me Kristin. Dëgjoj një sekond, se e bëm edhe ne Përputhen chatin tani fare. Domethënë edhe ne ram tash te gropa këtyre tani, pa Po jo, më nuk ram, po ne ato Ta lëre tash. Dëgjoj, unë ato Nuk ka do lidhje. Jo, dakor tani. Shiko, ideja është kjo. Unë du të komentoj pak Selinën, për shembull, ta kuptoj pak se si po qaset ajo, se tani ajo është personazh kryesor këtu, në këtë gjithë histori ajo është, për atë po bëhet gjithë kjo gjë, nuk po bëhet as për Kesin, as për Po jo, ato. mos na thy neve. Thuja Dasara se ku i thoshin ne Selina po e e përdor Trojës. Selina, Dasara thoshte jo. Selina tani po bën gjithë lëvizjet për mendimin tim me shumë inteligjencë, po e luan lojën që ta hapi debatin, dhe ndërkohë ja u lë topin në dorë të tjerëve, ndërkohë ja vazhdon mbretëron ose më saktë Helena e princëron. Trojës, Helena e Dhe Trojës. duket se e ka kthyer situatën në favor të vetin. Ai që s'po mbrohet siç duhet, është Miri. Po Miri më duket sikur ruan Selinën në këndvështrimin tim, e ruan që domethënë mos dëmtohet ajo si Po është dëm, po emocionale ai, themi. po Po qa, qa mos e ka ai atë, Kolateral. po qa e ka ai atë tani, come on. Tani ne nuk lexojmë dot ndjenjat e brendshme të një njeriu, po ai nuk e ka shitur, ajo e shiti edhe sonte tha, ke ai thesi me këta burrat, tha që merren me mua, fuset Je dhe ti. Po I vetmi gabimi i asaj që bëri. Po Monika, pa ajo është në presion tash, që mos harroj se është në presion sepse ka A hyrë do dhe të jetë në kunata. presion me atë që është Njeriu në është i mirë partner ose i nuk O mund të Monika, jam dakord, por në partner Po, nuk kjo e ka në loja- radhë pari, se nuk e ka Dëgjoj. partner. Loj, mo në loj po flasim, në Dakor, loj, po jo. dëgjoj mu sa do dhe në loj, kur hy kunata dhe të thot gjo se boll ti me këtë, qa bon ti me këtë dhe i ka dhënë informacionet që jashtë duket keq, tash sa do që tjetë ajo dhe edhe qa do me qenë, dru me qenë, do e kuptoj ka një gjë që duhet shputet. Ajo ka kërku sot me Jo, ndru mo nuk do ta krevatin. shpusi, do ta shpusi kur i intereson asaj. Monika, Akoma është koha për të qenë në Monika, prime. edhe të lutem, të kuptosh diçka, ajo ka kërku sot me ndru krevatin. Dhe në qoftë se nuk do hyj te Greta, kjo nuk do ndryshohet e diskurs loje Po dhe kjo mirë, është ti pak po beson e që sigurt. ajo e do seriozisht me ndru krevatin apo e ka për lojë? Jo, tash Se ajo do dëgjoj, me ndru, kush do me jo, ndru Po ka kryer krevatin, merr presionin ajo dyshek, që nga O Drino, Greta e ajo merr do e dyshek ndrojë edhe sepse Greta, flen tokë, Ina, domethënë. i kanë fut presion edhe Greta dhe Ina dhe kanë ngrënë presionin pikërisht. Selini për çështjen e krevatit, për këtë Po, flini qetë juve. po pikërisht pra, As se ajo, fare. Pastaj burri martum, burri martum, ajo i ka marrë informacionet, i ka asimiluar se s'është budallaqe që për jashta flitet kështu për këtë gjë. Edhe faktikisht për jashta flitet këtu kështu për këtë gjë. Po unë do të Dasara, merrem se gjithmonë Big Brotherin e shoh siç është. Jo, këtë Po, burri Sema, martuar nuk e ka dhe marrë një ajo si sekond, informacion. o Nuk e ka Dasara, marrë ajo, dhe një dëgjoj, një sekond, sekond. o Nuk e ka Drini, marrë këtë informacion si burri martuar. o Drina, S'e ka japa marrë o ajo. Drini, Po, na çan veshët se këtë dua të them na Po çmendën kush Ore. kush e ka burri marrë? martuar o vlla, lini o vlla, nëse gruaja ke shtëpia. o Ore, po Dasara, s'është po vetë le, burri. e, Po leje, burri që është vetë i martuar s'ka thënë një fjalë për o këtë gjë. Drini, po leni mo punën e martesës, ti kap, pse nuk kap një thelbin, ty para 3 ditësh, o Dasara, një sekond, Me gruan, ai ka thënë grus, du O Dasara, a mund ta, po ja pra se, është edhe, o Dasara, është edhe gabimi jot që e përmend grun. Pse nuk thu që para 3 ditësh hy një banor i freskët dhe i thot që ti je djali i martuar dhe po bën këtë, pra edhe ky është një syim që ajo tjetra e dëgjon që jashtë po interpretohet kështu. Se edhe këtu, edhe ai nuk do ta bëj Flori këtë gjë. Pse A hyn më Flori fal, aty më brenda? fal, më fal, të flasi Flori, Po. të flasi Flori, Edhe mos Flori se me nuk dua Kejsin, të, dy se nuk me Kejsin. se Po nuk dua Monika, të flas këtu, po të flasi Flori është turp. po Të është pjesë flasi e Flori lojës. për femrat.